mund të ashën nga babaj në këtë gjendje. Si t'ja bëj? Nuk kam qëfar të bëj. Në, nuk pas kam me babaj që t'u e se që n'kan hargjuar. O, bja ime, mos u shesot, do t'ja sigurojmë disi. Meditar, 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 me
O, sa bukur, sa mi po, jo, ja kemi një karotë këto, për këju në vujtët? Në në vujtët për një baba të shëkoton, e cilë është i tarë, është i sëmurën. Ashtë shumë bukur, keni mbledhë kapakët, shumë përja ku e kemi. Për gëzën, i të shirojmë shurim samë të shpejt. Për ndërën e të shumë. Mirë pafshim, gjëmë të një qëtë humanitarë. Që duhet të dishë.